Ishte vetë borës. Si që të regove dhe ti, jemi në atelin e piktorit Agron Mulliqit, i cili ka 20 vite që miret profesionalisht me këtë art. Si është të jesh piktor, si është të mirësh 20 vite me këtë art, do të na fletë pikrisht zotri Mulliqi. Përshëndetje zotri Mulliqi, faleminderit s'pari që ke pranu me qenë pjesë e kësa interviste. Mirë se keni ardhe, me knaqësi. Zotri Mulliqi, apo më tregon si është me qenë piktor, si është me i kalu 20 vite jetë duke o marrë me pikturë? Pa, është, unë mendoj se arti është knaqësi, sidomos arti modern, është çdo kush ka atë mënyrë në artit mi shprej, po artë mendoj se është veçpuna tjetër, shka e marrë një definicion, mas punës të tregon artin tonë. Ku inspirohesh? Ku e gjeni inspirimin? Inspirimet janë të zakonshme, vetvetiu dvinë me intuit, me ndërdije, janë që çdo artisti ka, ato vetvetiu dvinë, po aje që ajtë si përnën, si theksoha ma hiret veç puna, veç me punë, që se ki vullnet edhe energji. Qka ke pikturu mas shumë të derin tani? Cila ka qenë sfera që ti e përqendru për me pikturu? Pa, e une për qëto 20 vite për mbohon, do më thonë, kam cikle për nëhi. Kam të fillu pi etno folk, finesh në franë me kam variacionet të ndryshme, kam portrete, keramik, teknika ndryshme, vizatimin, grafiken, dhe do tjera për shambull sa gjatë të merë ko për me pikturu kur, a e manë menë kur ka qenë ku a ma e gjatë që ke kalu të pikturu shpesh pikturën se din kur e kikë kry në shpesh ku më po me pas ka shish shpesh nështë edhe kërkan lëp me ndruga diska. Po tash ko në sakt se din janë do teknika që spreken mo kryan edhe për kohë tash spedimet sektusës së komatë. A do këtë bezdi ose me kalu ko gjako mbyllur ose sot ka t'ka shku mas gjati mbyllur më renda në atele që nuk e dalë fare të dash me kry një piktur? Jo bezdi, po knetësi kojë me thonë se të nesit të shre që se ki kry nesit a mas nesit me sukses e je knaqen ose ndron ose lënë. Kërë që një loj punë e juja, tash më thjeshtë thjeshtë ku ma kështët. Zotri Mulliqi, apo më tregon familje, fëmijët e tua, kanë trashëgu këtë artë, ose nëse kanë dashë me punu që shke reagutit? Pa i vetë vetëju, ajo fëmijët pa tjetër kanë një trashëgu se ato janë se kur miret prindim si mjekë, si piktor, lidhen shumë sene. Kom kërku nga fëmijët me pas si hobi, jo si biznis artin, dhe vazhdojnë shkencat kompjuterike, kanë punë mirë, unë e pikturim artë, me pikturë e teknikat. A mundet njëri me jetu prej këti profesioni nëse vetë se mirësh me pikturë, pasi tu kanë bovesh 20 vite që mirësh? Paj, besoj si po, që se po nënë, me një angazhim se te si ki 8 orë më punu në ditë, këmonë me fitu për pikturës me egzistu, jo me fitu si më pasnë, po me jetu një pak edhe shte shtirë shumë, po vjen momenti si moni po me jetu me një thjeshtë, po më najë, mesatar. Atë ka ndodhë me orë dikush edhe me i pëlqysh shumë një pikturë edhe ti me ja falë, të e pas parasysh që merë ko gjako për me arrit me bo një produkt final. Ndodh prej ka ndodh nëse. A du ka dhim? Pa jo, kom kalu ato fazat, ato dhim, kam favoritet të mija si nuk ishes, edhe i ma i kështë. Po, ashtë një dhim, po, ka heretit kur ndurët ku jashtë, sa shdhim.
A po më tregon të lutë na i pikemi do punime mbi tavolin, që do doja mi fokusu kamera për fond, me po që ka je duke marë aktualisht. Pa i për momentin jam shtash si më thonë, shmi thjetë një liber, liber e piktorit, e këto shë liber, si një liber thjesht, kolaj, teknika kolajit. E për momentin jam tu në fazën e përfundimit, se akom njësë bukur gjatë, ja kom një gjatë, e tash jam përfundim. Edhe këtu si shprej emocion e momentit, dhe shumë të shpejta si punon. Si, po thonë, qëpa do që ndjenë për momentin të e... Qa, shtë të realizaj, do ma thonë, mund më realizu për 2-3 orë, një orë një. Kjo është baba jam. Pa, kje fecis për për një anë. Kjo është Hynesha në Fran, variacionet Hyneshës në Fran. Ta është këtu të kom. Me që po më rështë do më thonë aktualisht? Pa jam të cikle kjefëm tërhek. Edhe këtu në banë. Po shumë që ka ende pun për me o përfundit? Ka me, për, është në fazët e fundit, po fazët e fundit. Që e për shamull, kjo mund, kjo është e kryme, këta njësi së preki ma. Ta. Kjo për më nëjësi që të u kry. Këto do t'im bashkë për... Kja jera pari ekskluziv, si për të rëgaj se në është e më nëjë këtë vitë mi bo një ekskluziv. E ta shohë qysh... Me të nasi, do t'a përcjelen. Qysh ka më më shku. Sot rëmë di që po t'fajnë ndrej shumë për kohën që ke gjithë me ndonë. Fajnë dje që erdhet edhe pa ta knaqësin në ju të rëgu punën time. Atëherë, ishte gjitha kjo nga kjo lidhje direkt.